Господин Џафери, се чини некако како под радарот да поминуваат овие најави, не само од опозицијата, повеќе од претеничката група на СДСМ, дека откако помина законот за употреба на јазиците во прва фаза, сега пред финалното читање на законот ќе поднесуваат амандмани на законот. Дали сте во тек со овие најави, дали станува збор за синхронизирани потези во рамките на владачкото мнозинство? Процедурата на парламентот си вија. Лeximi I parë në procedurë të rregullt mbaron me konkluzën që ligji është I pranueshëm dhe ka nevojë për miratim të njëjtit dhe I njëjti I adresohet Komisionit AM për ta shqyrtuar në lexim të dytë. Afatet kohore në bazë të rregullores janë që nga momenti I mbarimit të shqyrtimit në lexim të parë, në afat prej 7 ditëve, Komisioni AM duhet konvokon seancë për Komision AM që me atë konvokim të seancës jep obligim kryetarit parlamentit gjithësisht mundësi që të informoj deputetët në cilin afat kohor mund të parashtrojnë amendamente. Rregulloria përcakton që 2 ditë para fillimit të shqyrtimit lexim ditë në Komisionin AM, deputetët mund të japin amendamente për propozim ligjin në fjalë që është në shqyrtim. Dhe me atë fillon procedura e dhënies dhe parashtrimit të amendamenteve në parlament. Shërbimet I sistemojnë amendamentet, I shqyrtojnë në aspektin formalo-juridik, a janë në formën e rregullt apo nuk janë, a kanë të bëjnë me çështjen që rregullohet apo nuk bën, dhe me atë konkluz që me verifikimin që amendamentet janë konform përcaktimeve të rregullores, ata ju ndahen deputetëve dhe I adresohen Komisionit AM që të mundet në lexim dytë në seancën e konvokuar për datën e paraparë me rregullore të mund të fillon debati për amendamentet. Dhe сега, ова е да процедурата и тоа е аспектот за кој што вие може да тврдите дека сте единствено надлежни, но сепак станува збор за политички високосензитивно прашање. Факт е дека ова е основата на политичкиот договор за коалиција меѓу СДСМ и ДУИ. Долго се преговараше текстот на овој закон, па од тука сега дилемата дали најавата од пратениците на СДСМ дека ќе поднесуваат амандмани на законот за јазици може да предизвика криза внатре во коалицијата. Në faktu nuk referohem para lajmërimeve. Unë referohem asaj që është akt konkret I miratuar, gjithësisht I adresuar parlamentit, gjithësisht mua, dhe çështje tjera që kanë të bëjnë me aspektet politike nuk janë çështje që unë duhet të ngarkohem me atë aspekt. Grupet parlamentare të cilët e kanë propozuar në fakt, qeveria që ka propozuar propozim ligjin, nuk kupton që ka siguruar dhe shumicën parlamentare që ai propozim ligj ashtu siç ka kaluar në qeveri, nëse mendohet që ka nevojë për të përmirësuar ose për të plotësuar, janë çështje që legjitime, domethënë të procedurave, por në aspektin politik nëse ato çështje janë marrë vesh në grupet parlamentare dhe në qeveri, mendoj që ajo është çështje u takon partive politike të shumicës, nuk më takon mua që unë ta debatoj ose ta mendoj atë çështje në kuptimin e asaj se nuk jam personi që mund të ndërhyj në aspektet politike për aspektin material të asaj çka është rregullimi apo norma që rregullon ligjin fjalë. Добро, еден сте од тие што во парламентот има право да гласа за, против, воздржано и тоа е факт. Еве, обидете се ајде за момент малку да излезете од оваа позиција во која што сте па да кажете личен став. Edhe me dash dal nga ajo pozitë, nuk mundem dal nga ajo pozitë për faktin që unë jam deputet, por jam kryetar I parlamentit. Kështu që si deputet votoj s'ka pse mos me votu për faktin që shumica është ajo që e përbën edhe mbështetjen e kryetarit parlamentit. Добро, вие лично што мислите за законот за јазици? Му требаат амандмани, не му требаат? Факт е, например, дека законот е номотехнички поприлично непрецизно напишан, но... Nuk kam nevojë të debatit personal për çështjen e
aspektin material të ligjit. Është çështje që është debatuar në parlament, ata që kanë debatuar kanë thënë argumentet për dhe kundër, dhe është çështje që procedurës si takon. Imi është që unë të respektoj procedurën dhe procesin ta bëj deri në fund. Знаете за некаква комуникација СДСМ дуе евентуално околу оваа најава дека ќе се поднесуваат амандмани? Mu nuk më ngarkojnë aspektet politike të komunikimit ndërpartijak. Unë nuk merrem me atë punë. Mu më pushojnë në funksionet partijake në parti dhe unë Имате ли став како еве пратеник на ДУИ во однос на овие најави? Dhe për qëndrimin tim ka votu për ligjin si deputet, për aspektin politik të propozim ligjit nuk ka nevojë që unë sekretar parlamentit të prononcohem për ose kundër në kuptimin asaj që me votën time për Вие сте носител на висока политичка функција. Може да проценувате во овој момент дали евентуалните амандмани од пратеници на СДСМ може да ја доведат во прашање коалицијата СДСМ-ДУИ? Бидејќи пак ќе кажам, ова е основата на политичкиот договор за Unë mendoj që koalicioni, shumica që përbën koalicionin, edhe qeveritare edhe parlamentare, e kanë rregullu këtë çështje që me kohë dhe pa marrë parasysh proceseve të tjera, janë çështje që në ndërkohë derisa nuk mbaron procesi, pse jo edhe të ketë diskutim brenda shumicës, ajo nuk përjashtohet e mundësi, por nuk është çështje përsëri them që mu më ngarkon që unë të merrem me atë punë dhe të humbi kohë për ato çështje që kanë kompetencë organet partijake, përkatëse të grupeve parlamentare që bëjnë shumica. Ајде да го поедноставам до крај. Може би вашата позиција како председател на собранието зависи од судбината на овој закон, господин Џафери? Jo, nuk e kam për derë të çështje se a do të jem apo nuk do të jem në funksionin që jam. Unë jam kryetari i parlamentit derisa shumica parlamentare funksionon dhe derisa shumica parlamentare mbështet pozicionin tim për kryetar parlamenti. Dhe unë nuk kam hi aty për matematikat se do të jem apo nuk do të jem dhe të mbaj anën se për këtë ose për atë. Kjo është çështje që i takon shumicës parlamentare dhe kurdo që të vendos shumica parlamentare ka rrugë të hapur për këtë çështje.